dias vamos correndo. Muito obrigado. Congratulate all students on their achievement and wish them greater successes in the future. Ishte pjesë e krenarisë së studentëve shqiptar, ekipit i cili mori pjesë në projektin e NASA-s, ku sundjen e dytë në projektin e tyre në mesin e studentëve nga gjithë botës.